I deleguar i Partisë Socialiste për Kukësin Ditmir Bushati ju ka bërë thirrje strukturave të PS-së në Kukës dhe Has që të përzgjedhin në krye të partive në rrethe njerëzit me reputacionin e dur dhe duke ju ndaluar kandidimin personave të cilët kanë humbur në zgjedhjet vendore të 2015-s në zonat që përfaqësonin. Objektivi për zgjedhjet e 2017-s sipas Bushatit është që kësaj radhe Kukësi të bashkangjitet pjesës tjetër të Shqipërisë për t'i dhënë fitoren Partisë Socialiste. Partia Socialiste në Kukës nuk ka qenë ajo që duhet të ishte. Partia Socialiste në Kukës nuk ka pasur dot mundësi për të realizuar dhe për të rentabilizuar gjithë djersën që ka derdhë secili për jush. Kryetarët e organizatave të cilët nuk kanë arritur për të pasur një rezultat mirë në zgjedhjet e ardhshme, nuk do të kandidojnë më, por ju bëj thirrje që të përzgjidhen njerëzit më të mirë, të përzgjidhen ata që mund të përfaqësojnë më mirë Kukësin dhe Hasin. Bushati mori pjesë në antarësimin e 21 të rinjve, ku veti deleguari i PS-s për zonën e Veriut ju ka dorëzuar kartat e antarësimeve në këtë familje politike.